Ma në hasët e Elbasanit dalin sërish në skenë, pas një hetimi disa javor, policia rriti të zbuloj aktivitetin e paligjshëm të një 43 vjeçari që në ambientet e disa bizneseve të tij buz lumit shkëmbin në Peqin, kishte fshehur armatime e paleje. Imer Manahasa ky në foto nga Peqini u arrestua në flagrancë, ndërsa agentët e krimeve të policisë e Elbasanit i sekuestruan një pistolet, një armë gjahu me fishek, një pushk sportive, një prethë vjetër, thika kokainë dhe dy targa automjeti false. Armët dhe sendet e paligjshme u gjetën të fshehura në disa ambiente në pronësitë të tij, një pikinertesh, varrez makinash dhe stall bagetish. Mëtej, shërbimet e policisë zbuluan se Manahasa kishte ndërtuar një objekt paleje ku zbulua se kishte të punësuar persona të padeklaruar. Bëhet fjalë për gurore dhe ndërtime të tjera në shërbim të saj. Manahasa akuzohet për shitje droge, armë paleje, ndërtim të paligjshëm dhe sipas policisë 43 vjeçari, pjesari një bande kriminale, është i dyshuar për kryerjen e veprave të rënda penale. Hetimi thon burimet është i zgjeruar dhe po verifikohen persona të tjerë, pjesë e grupit kriminal. Për këtë rast njofton zyrtarisht policia, kanë qenë disa të shoqëruar. Imer Manahasa është djali Albert Manahasës dhe vëllai Said Manahasës, të cilët më 28 korrik 2020 u arrestuan pasi në ambientet e biznesit të tyre servis makinash u gjet arma me të cilin u ekzekutua Emiliano Ramazani më 20 korrik 2020. Vrasjen e Emiliano Ramazanit e zbardhi i penduari drejtësisë Nureddin Dumani, vetë ky fundit ishte ekzekutori i tij dhe regjistruanit në korrik 2020 me porosi të Erion Alibejt. Vrasja Ramazanit i njohur me nofkën Ramani dyshohet se ndodhi për larje hesapesh për drogën, pasi ai njihej si shpërndarës i kokainës në qytet, ndërsa pak ditë pas vrasjes së tij u gjeti vrarë dhe miku i tij i ngushtë regjistruanit 23 vjeç i vrarë me thikë. Dhe më pas trupi i tij është hedhur buz rrugës afër varrezave të qytetit, një rrugë qorre ku nuk kalojnë njerëz.